Sot në fshatin Pavlan të Pejës ju dha lamtumira e fundit 15 vjeçarit Eldion Kelmendi, i cili humbi jetën tragjikisht pas një aksidenti me katërciklet. Ceremonia mortore mblodhi një numër të madh qytetarësh, familjar, miq e të afërm, të cilët të tronditur nga ngjarja e rëndë i dhanë lamtumirën e fundit të ndjerit. Mes pjesëmarrësve kishte edhe figura publike dhe ish banor të edicioneve të Big Brother VIP Albania dhe Big Brother VIP Kosova, të cilët erdhën për të treguar solidaritet me familjen. Në mesin e tyre ishte edhe fituesi i edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, këngëtari Luiz Eili. Ai u pa teksa i shprehte ngushëllimet babait të Gjestit Kelmendi, duke dhënë mbështetje në këtë moment të vështirë. Pamjet e publikuara nga ceremonia tregojnë momente prekse, ku Luizi me shumë respekt e dhimbje ju gjend pranë familjes Kelmendi, duke u bërë pjesë e dhimbjes së tyre të madhe. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.